Ndalemi për disa detajet të tjera të kjo operacioni policis anti-drog në kuadër të cilës, si që thamë, në pranga ranë 19 persona. Kolegu Ervin Leka, gazetari i Kronikës, më shbashkuar në studio. Mirë mbroma, Ervin. Shëndetim. Tempulli 3, 19 të arrestuar. Të qëfar niveleve të përfshirë në krim ishin këta persona? Flasim për shitës të sasive të mëdha, apo flasim për shpëndarës të vegjel? Në fakt është një hetim tremujor që ka nisur nga ana e policisë dhe sektorit të antidrogës në policinë e Tiranës, pas edhe fazave të tjera të operacioneve të Tempulli, Tempulli 1, Tempulli 2, dhe mund të themi që kjo është një fazë e dytë e operacionit Tempulli 3, pasi një fazë tjetër është bërë pak muaj më parë, ndërsa për sa i përket të rëndësisë pra të këtyre shpërndarësve, mund të themi se janë ata shpërndarësit e thjeshtë më konkretisht për shkak se edhe sasia e lëndës narkotike, pra siç e tha dhe vetë drejtori policisë të Tiranës Tonin Vocaj, është 1.2 kg kokain, ndërsa pjesa tjetër e heroinës apo edhe kanabisit ka qënë në pjesë më të vogla, pra në sasi, pasi kanë qënë të ndarë në doza dhe ishin të përgatitura. Janë kapur doza, po. Pikërish, janë kapur doza dhe kanë qënë gati për shpërndarje, pra ka qënë një proces i ndarje së pakove të më dha të lëndës narkotike, si që është kokaina apo heroina, dhe më pas dozimi tyre i bërë gati për të shitur direkt në tregun pra e Tiranës, dhe pikërish, pra sasia ka qenë më e pakët dhe e ndarë sigurisht në doza. Nga vinde lënda narkotika dhe si ura në gjurmën të këti grupi? Për, ka qenë një mbajtje në fakt prej 3 muajsh edhe në përgjim nga ana e policisë, pasi në bashkëpunim me prokurorinë e Tiranës, ku janë firmosur edhe nga gjykata pas kërkesës së bërë nga prokuroria dhe vërtetimit nga ana e policisë të këtyre personave të përfshirë pra në trafik droge, dhe pikërisht këto përgjime, por edhe blerjet e simuluara me anë të agjentëve të policisë së shtetit kanë bërë që edhe këto persona të vërtetohet, për të paktën 24 prej tyre, ku 19 janë arrestuar që janë të përfshirë në trafikun e lëndës narkotike. Përsa i përket vend origjinës nga vinte sasia e kokainës kryesisht, por edhe kanabis dhe heroinës, është qyteti i Fierit, që në fakt edhe në aksionet e fundit që ka bërë antidroga e Tiranës këtu në kryeqytet, por jo vetëm në kryeqytet, duket se qyteti i Fierit tashmë është një bazë ku mblidhet dhe grumbullohet lënda narkotike, kryesisht kokaina, kanabisi, por edhe heroina në disa raste, dhe më pas shpërndahet në qytetet e tjera siç janë Durrësi apo edhe si duket edhe Tirana, pasi këto kanë treguar edhe rezultatet e operacioneve më të fundit, si nga Tempulli 1, Tempulli 2, por edhe Tempulli 3. Deri pak më parë kishim Durrësin, duke qenë edhe se është edhe porti ku hyn pra në Shqipëri edhe sasi këto konsiderueshme lëndë narkotike, si duket ndoshta edhe kjo drogë që hyn në Durrës mund të shkoj në Fier për të magazinuar dhe më pas bëhet transporti, pasi rezulton se atje ka ardhur edhe origjina e drogës. Dhe ku shisnin? Në çfarë zona operonin kryesisht? Kryesisht ka pasur zona të ndryshme të Tiranës, siç është Astiri apo zona e Bllokut në lokalet e natës, atje zona e Freskut. Ka pasur zona të ndryshme, pasi janë 24 persona që në fakt, pavarësisht se kishin disa prej tyre njohje me njëri tjetrin, nuk është faktuar ende nëse janë apo jo një grup i strukturuar kriminal, pasi mund të kishim edhe një rëndim të akuzës për sa i përket atyre, pra në çfarë se do vërtetohet nga gjykata dhe hetimet e mëtejshme se kanë vepruar si një grup i strukturuar kriminal, por kanë qenë edhe zona pranë shkollave, çka është edhe më rëndë, pasi ka dyshime që mund të jenë shpërndarë edhe personave që janë edhe në moshën 18 vjeç. Ndërkohë, detajet që mua më bëri përshtypje, megjithëse në fakt gjatë aksioneve të fundit po e shohim gjithmonë më tepër që ka edhe gra të përfshira dhe të moshave të ndryshme, jo vetëm vajza të reja, por edhe të moshave të pjekura, po themi. Të çfarë moshe kanë qenë gra të cilat ishin përfshira në këtë aktivitet dhe çfarë roli kishin në shpërndarjen dhe shitjen e lëndës narkotike? Në aksionin e fundit që është organizuar, pra dy ditët e fundit në kryeqytet, kemi të bëjmë me tre gra të arrestuara, të cilat janë të moshave 52, 37 dhe 34. Pra kemi që nga mosha pak më e madhe, por edhe moshat e reja, siç është edhe 34 vjeçaria. Në fakt roli i tyre, të paktën sipas hetimeve që ka bërë edhe policia, por edhe prokuroria e Tiranës, ka qenë në rolin e shpërndarësve, si duket, e duke pasur tendencë për të mos u kontrolluar ndoshta më shpesh nga ana e policisë, pasi nuk janë objekti kryesor i kontrolleve të shpeshta dhe rutinë, pikërisht ndoshta fshehja dhe për të mos rënë në sy, si duket edhe bënin rolin e shpërndarësve, ku më e madhe në moshë ishte 52 vjeçaria, që në fakt sipas hetimeve lëndë narkotike shpërndanin kryesisht në lagjet e tyre, por edhe në lokale të natës, pasi merrnin të doza me vete. Ndërkohë, përsa i përket arrestuarve të gjithë, ka mes tyre persona me precedent të mëparshëm kriminal?
Disa prej tyre janë me precedent penal, kryesisht në fushën e lëndëve narkotike, por edhe për vepra të tjera më të lehta mund të themi, ndërkohë më i rënduar si duket edhe nga pozita është Armando Gjeladini, 52 vjeçari, i cili është kapur në maj të këtij viti për shkak edhe të një ngjarje, për shkak se Greqia akuzon për një vrasje të ndodhur atje në vitin 2008 dhe pikërisht ky person del të paktën sipas hetimeve që ka bërë policia edhe në operacionet e mëparshme Tempull 1, Tempull 2, por edhe në operacionet që janë kryer nga antidroga nëpërmjet përgjimeve dhe lidhjeve që ai kishte, pra është i përfshirë në të gjitha fazat e këtij operacioni. Armando Gjeladini në fakt ka edhe një lokal apo një restoran, mund të themi, në një zonë të Tiranës ku si duket të e përdorte si edhe një bazë për shpërndarjen e lëndës narkotike, duke ndarë sigurisht në doza dhe kishte klientelën e tij ku përdorte edhe persona miq dhe të afërm që në fakt janë arrestuar disa prej tyre nga ky operacion për të shpërndarë dhe lëndë narkotike. Faleminderit që ishe me mua në studio, Irvin. Dhe për detajet shtesin e sotme për operacionin e sotëm të policisë Tempulli 3.